Luis Zeli është rikthyer sot në Tiranë pas një periudhe shumë të ngarkuar me xhirimet e filmit në kuadër të dashurisë dhe koncertet e shumta. Vendi i parë ku ka shkuar Luizi është Top Channel, nga ku ka publikuar edhe një video. Ai shfaqet para zyrave të Big Brother VIP dhe le të kuptohet se përgatitjet për Big Brother VIP tek kanë nisur. Sa erdha në Tiranë dhe jam këtu tek zyrat e Topit. Desha të pyes diçka, a jeni gati për treshin, shprehet Luizi.